Gjodi Oguardi, kryetari lidhjes qytetare shqiptaro-amerikane, i cili humbi në garën për Senatin Amerikan vitin e kaluar, thot se po përpiqet të ndërgjegjësojë amerikanët rreth borxhit të madh të jashtëm që ka vendi. Me Ish Ligjvënësin, i cili ka krijuar për këtë qëllim edhe një fondacion, bisedoi kolegu Ilir Ekonomi. Zoti Dioguardi, me qënë se ju jeni marë shumë me çështje politike, me Shqipërinë dhe me Kosovën, për shumë, pak njerëz e tinë se ju e keni filluar karjerën si auditor dhe kur u bët antar i Kongresit, ju e përdorët profesionin tuaj për të tërhiqur vëmendjen të shpenzimet e pakontrolluara të qeverisë, madje shkruat edhe librin Kongresi i papërgjegjshëm. Si lindi ideja për këtë libër? I was with the world's largest accounting firm for 22 years. Un kisha punuar për 22 vjet me radhë për firmën më të madhe të kontabilitetit në Amerikë. Ajo firmë ishte e para që propozoi idenë ashtu quajtur e vërteta në qeverisje. Me pak fjalë, kjo do të thoshte se llogaritë financiare dhe buxheti i qeverisë duhet të jenë po aq në rregull sa duhet të jenë edhe ato të çdo korporate publike. Kështu që kur erdha në Kongres në vitin 1985, u habita kur mësova se isha ligjvënësi i parë i zgjedhur ndonjëherë që kisha profesionin e auditorit. Prandaj mendova se do të ishte me vlerë që të përqendrohesha te çështja e përgjegjshmërive financiare të qeverisë. Kështu fillova të flas për mentalitetin e kartës së kreditit që ne kemi këtu në Shtetet Bashkuara. Shikojeni këtë. Kjo është një kartë votimi që përdoret në Kongresin Amerikan. Pra futet në një aparat dhe pastaj shtypet butoni po ose jo. Gjithnjë ka menduar se çdo herë që unë përdorja këtë kartë, pra sa herë që votoja në Kongres, nuk bëja gjë tjetër përveç se rrisja borxhin kombëtar të vendit. Prandaj e thosha vetes, kjo nuk është një kartë thjesht votimi, por është në fakt një kartë krediti tepër e shtrenjtë, më e shtrenjta në botë, sepse ne e përdorim atë pa limit, duke thënë, le të shlyej borxhet presidenti që do të vijë më pas. Me gjitha të në atë kohë, Amerika ishte në gjëndje më të mirë financiare se sa është sot. Pra, ju kishit luksin që ta përdornit më lirish këtë kartë, apo jo? Po, ishte në gjëndje më të mirë sepse në atë kohë, borxhin kombëtar ishte vetëm disa trilion dolar, ndërsa sot ne kemi 14 trilion dolar borxh. Problemi është se 14 trilion janë borxhe në formë bonosh thesare, pra që figurojnë në librat tona të kontabilitetit. Mirë po ajo që nuk figuron fare në këto llogari, janë borxhet e tjera që ne nuk i regjistrojmë si para që ne shpenzojmë për sigurime shoqërore, kujdesi shëndetësor për të moshuarit, pensionat ushtarake dhe programet e tjera të qeverisë. Po të shtohen edhe këto, atëherë borxhi ynë kombëtar arrin në 63 trilion dollar. Prandaj dhe unë vura kandidaturën për në Senat vitin e kaluar. Pra, në atë kohë ju shkruat dhe botuat këtë libër. Çfarë propozonit në thelb me këtë libër? Ajo që propozoja unë ishte që ne të fillonin të i tregonim të vërtetën popullit amerikan për borxhin që ne kishim. Ne nuk mund të vazhdojmë të shpenzojmë pa kufi dhe të mos i regjistrojmë shpenzimet tona, sepse një ditë këto borxhe do të duhet të paguhen. Për shembull, sigurime shoqërore. Nëse na shtrojnë shpërat, si do të ndiheshin njerëzit kur të themi se për ta nuk do të ketë më pension? Kjo duhet zgjidhur dhe ne ende kemi kohë, por jo shumë kohë. Kjo është arsyeja që në Kongresin e ri janë zgjedhur shumë njerëz nga ashtu quajtura Tea Party. Këta njerëz janë ngopur tashmë duke parë se ne po shpenzojmë para që nuk i kemi. Po, por vendi sapo ka dalë nga një recesion i thellë dhe administrata ka nevojë të shpenzojë, për shembull për krijimin e vendeve të punës. Si do t'i balanconi ju këto dy gjëra? Është e vështirë, keni të drejtë, por ne duhet të kuptojmë se ndonëse duhet ta stimulojmë ekonominë një farmase duke shpenzuar para si qeveri, ne duhet të japim fund shpenzimeve të tepruara, sepse këto janë para që ne nuk i kemi, por i marrim borxh. Kjo është rëndësishme sepse sot banka qendrore po i mban interesat e ulta, inflacioni është i ulët dhe qeveria po vazhdon të hedh në treg para. Mirë po, më vonë kjo mund të çojë në rritjen e inflacionit, mund të çojë në interesa më të larta dhe në qoftë se ne nuk kemi një zgjidhje qysh tani, më vonë do të na duhet të paguajmë interes më të lartë Kinës dhe vendeve të tjera të cilave u kemi marrë borxh. A do të thotë kjo se amerikanët tani duhet bëjnë më shumë sakrifice? Çështja është se presidenti Obama si udhëheqës duhet ta ashtrojë këtë qysh tani,
pra se ne jemi në një luftë ekonomike e cila kërkon një farë sakrifice nga secili. Pra i duhet thënë popullit amerikan se duhet rindërtuar fuqia e Amerikës nëse nuk duam të shohim Kinën të bëhet numri 1 në botë. Shpresoj se presidenti Obama në dy vitet e tjera të mandatit do ta bëjë këtë. Ju nuk arritët të zgjidheshit në Senatin Amerikan me gjithse luftuat fort. Cili është hapi juaj i ardhshëm? Çfarë do të bëni pas kësaj? E dija se gara do të ishte shumë e vështirë sepse New Yorku ka shumë më tepër demokratë se republikan. Megjithatë, arrita fitoren e garën brenda Partisë Republikane. Në të ardhmen mund të kandidoj përsëri, por tani po punoj me fondacionin që kam krijuar. E vërteta në qeverisje, ribotova librin, po thoj në pramerik për të mbajtur felime dhe po flasë në për programe televizive në të cilat flisja kur isha kandidat, si Fox dhe CNBC. Qëllimi im është të kërkoj njerëzve të zgjohen, që ne si vend të jetojmë brenda mundësive tona ekonomike, në mënyrë që ta shpëtojmë botën nga një fuqi tjetër, e cila nuk do të ishte aq demokratike sa Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mr. DioGuardia, thank you very much. Thank you.